gjatë operacionit të policisë të jenë përdorë ndoshta edhe helikopter apo forma të tjera të cilët mund të mbajnë nën presion dhe nën kontroll, sepse kapja e autorëve do të ishte shumë e rëndësishme për të verifikuar dhe për të vërtetuar pastaj lidhjen që themi midis autorëve të vrasjes, nëse do kemi porositës të vrasjes dhe a motivet e vërteta të kësaj ngjarje. Ju thot për kamera në afërsi të objektit që është mbështia. Shpresojmë që kamerat janë funksionale, shpresojmë që kamerat janë me një cilësi caktuar që mund të ndihmojnë vërtet për të identifikuar detaje apo elemente të ndryshëm të ngjarjes. Dhe nëse nga vendi i ngjarjes dhe rrugëkalimet për cilin mjeti ka ardhur dhe është larguar, duhet kemi pamje klinike, jo vetëm të këtij mjeti, por dhe mjeti tjetër që mund të ketë ndihmuar në largim. Zakonisht kur dihet mjeti dhe personat largohen, kanë patjetër një grup tjetër shoqërues që do të përdor ose motor ose mjeta të tjera për t'i larguar atë sa më shpejt të mundur nga vendi i ngjarjes. Thash, mundësia më e madhe është të jenë brenda territorit, nëse në kohë janë njoftuar pikët kufitare, dhe mundësia që është kalimi nërmjet kufirit gjelbër, sepse është një zonë me probleme, dhe shpeshherë janë përdorur për kalimin jo vetëm grupe kriminale, por edhe të kontrabandistëve apo të personave të cilët vinë si emigrant palishëm në territorin shqiptar, të cilët i njohin shumë njerëz të shtigjit dhe rrugëkalime. Të cilët janë bërë rrugëkalime normale për ata persona që janë në shkelje të ligjit. Kemi dy anë. Nga njëra anë, okay, është qytet i vogël, qytet që mbase është më aksesueshme pra nga pyetja e banorëve dhe nga numri i popullatës dhe përqendrimi i saj për të marrë informacion se kush mund të jetë për mënyrën dhe historikun e familjes, por nga ana tjetër vështirësohet pasi mund të ndodhë që të kenë kaluar edhe pikën e kalimit kufitar drejt tokës greke. Pra, sa do të ndihmoj faktori, pra lokacioni, faktori identifikimin, punën për identifikimin dhe kapjen e autorëve policinë e shtetit? Gjyro Kastra dhe ata qarë që flasim kanë drejtues shumë profesional, si që zotit Qipa, të cilët kanë një eksperiencë shumë të mirë lidhur me mënyrën e organizimit aksioneve, mënyrën për të ndërtuar, po themi, postë bloqe, në mënyrën se si ata mund të organizojnë dhe timin e largët, sigurisht që nuk mund të jetë vetëm punë e drejtorisë së qarkut Gjirokastër, por do të jetë një punë mirë bërë nëpërmjet drejtimit nga drejtori i përgjithshëm policisë, sepse ngjarje të tilla janë ngjarje madhore, janë ngjarje të rënda, janë ngjarje të cilat janë jo vetëm masakër, por janë grupe terroriste të cilët i përdorin, po themi, në rastet kur ka nevojë për të paguar dhe për të bërë ekzekutime të tilla. Është shumë e rëndësishme sepse nuk janë pak ngjarje, kanë shumë ngjarje të tilla që atentatet tila kanë ngelur pa autorë, pra kanë ngelur të pas bardura. Kemi ngjarjen e Vlorës, kemi ngjarjen e që ka ndodhë në Tiran, identike si ajo që ndodhi në Tiran, ku në pjesë atentatit në betët dhe kamarieri. Pra, sikur se patëm atere vrasjen që ishte në kur vra ajo banakjerja Limoza, e njëta ngjarje, brite njërës pa fajshëm, në momentin që bëjnë në ekzekutime të tjela. Pra nuk pysin nëse janë persona në ambjente publike apo jo, nëse kanë përbal objektivi, qëllimi tyre është eliminim, është do kush përmërsisht nga pasojat. Softa, sa e rëndon gjarin fakti që prej një atentati bje dikush që ka qenë shënjestër e mirë menduar, ndërko edhe dy individ të tjerë që nuk kanë lidhje me ngjarjen, por ishin, mund themi, njëri ishte në orar pune dhe tjetri ishte në privatësinë e tij. Sa e rëndon dhe e thellon këtë ngjarje, këtë masakër, nëse mund ta quajmë të tillë? Fakti që ato e kanë realizuar objektivin e tyre, pra kanë eliminuar personin të cilin e kishin vënë shënjestër, tregon dhe njëherë që ata kanë pasur një informacion që nuk ka qenë kurrë rastësor, ka atentate të tilla para pregatiten, sepse njihen me objektivin, majnë ambjentën afërsi apo në distanca më të afërta të aksesueshme për të pasur mundësinë për ta kryer atë. Kur themi, po themi kontrolli i personave të dyshuar, nuk do të jetë vetëm dita e ngjarjes, por do të shikohet edhe një muaj para aty ku ka kamera të cilat i kanë e memorien e video regjistratorit dhe janë memoria dhe mund të shikohen lëvizjet e viktimës dhe mundësitë që kanë qenë persona apo mjetë ndryshme të dyshuara në afërsi të tij. Duhet kontrolluar të gjithë telefonet të zonës, nëse ka pasur komunikime nëpërmjet mjeteve të komunikimit, siç janë mobile,
dhe patjetër dëshmitarë të cilët mund të ndihmojnë, por mendoj që në raste të tilla vrasjet nuk janë kurrë të zonës, vijnë nga zona të tjera, sepse do të ishte më e lehtë për tu identifikuar për ata personat të cilët i njohin. Forma trupore, mënyra e jetës, veprimet që bëjnë, mjetin që përdorin, pra janë disa gjëra të cilët janë mirë menduar në këtë atentat. Por fatkeqësisht në këtë atentat mbeten ata që janë personat pafajshëm, sikur sa dhe ju thatë, ata që janë vendin e punës, ata që janë klientë që shkojnë për të pirë një kafe. Prandaj dhe kafet lokalet janë kthyer vendet pa sigurta, sepse her pas here përdoren dhe luftohen, përdoren si për eliminimin e objektive të tyre. Duke patur parasysh historikun e familjes dhe shënjestrën kryesore që ka qenë 74 vjeçari shoqëri Kalemi, ndërkohë edhe vllai i tij që ka qenë shoqërues në ambientet e lokalit mbrëmjen e kaluar ka mbetur i plagosur dhe është në gjendje kritike për jetën në reanimacion në qytetin e Gjirokastrës, pra në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Mund të ketë qenë edhe ai shënjestër apo viktimë, mund të themi individ i plagosur që është sot në rrezik për jetën i pafajshëm?